Pyetja e radhës ka të bëjë me portalet tona, të cilët janë rritur kohët fundit pak si shumë, dhe skandalet në thojza islame. Për çdo ditë kemi nga një skandal islam nga ato portalet. Hoxhë Shefseti ka thonë kështu me një hutbe, Hoxhë Irfani ka thonë kështu, Hoxhë Nisrama, Hoxhë Bekiralimi, Hoxhë Lulzimi ka thonë kështu, ai ka thonë kështu, një vajzë 8 vjeçare në Jemen është feju me një plak 80 vjeçar, dhe shumë shpifje, gënjeshtra ndaj fejës islame dhe muslimanve nga këto portalet, fatkecisht tona në gjuhën tonë, gjuhën shqipe. Ju lutem një shtjellim rreth këtyre kësaj problematike, o zinderuar. Bismillahirrahmanirrahim. Unë paka shumë jam në përcjellit këtyre portaleve, do më thonë dhe paka shumë një lexoj, nuk po thamë ashtu sa duhet, por normal se qëllimisht nuk i lexoj tepër, se s'kem nevojë që të humbim kohë me ta, ato vetëm janë shumica atyre gjërave llafe. Unë do të kisha thonë para se të më dhanë ty në temë, do të kisha thonë se në kohërat e vjetra, për të mbajtë një pushtet, ka pas nevojë me pas shteti shumë shpiuna. Ha? Shumë shpiuna. Edhe me shpiuna fshehur razi, shpiuna këta, qëtë ata, e ka qitë plisin e bardhë. Shpiuni më i madh ka hynë, ka folë kundër Serbis, ose në atë kohë ku e di qka Jugoslavis, e ka shqiptarë të njëra, ja ka njësë me e përkrav, nëse shteti ka qënë bërë. Më dhanë është majtë shteti me shpiuna. Sëtë shteti nuk madhë me shpiuna. Sëtë klanët e caktuara, mafioze, e majnë shtetin me gazetarët kësaj natyre, që paguhen. Në manë këta nuk janë gazetarë. Këta nuk janë, nuk po flasë për gjithë, që mësë keqë kuptohë, dhe më thonë një pjesë të caktuar, që normal se gjithë kund ka, dhe më thonë, përjashtime dhe për hirë të së vërtetës, nuk du të ishtim gjithë në një thesë, por se ka njërës të cilët në fakt, ajë nuk o gazetar. Ajë është njëri të caktuar prej, më thonë, vendeve ose prej njërzve, ma nalë ti të caktuar që ajë paguat vetëm për me botë të lovi me prish imajin e një pjesët qërqëris që për atë pushtetarës e për atë pushtetës janë halë në sy. Edhe në të kaluan thash nëse në majtë shtetet me shpionaj që sot matë me gazetarët korruptum, që gazetarëve të thamë tojza se ata nuk janë gazetarë. Se sot e vërteta është dy, e vërteta reale edhe vërteta e gazetarëve. E vërteta reale është e reale, e vërteta. Edhe vërteta gazetarëve është e false, dhe më thamë që në fakt zakonisht janë pavërteta ato që ka i thojnë ata në situatat caktume. Dhe islami e kanë vrejt ata se islami është në përhapje e sipër. Edhe tash nuk po mujnë me nalë me forcë. Ka shku koha kur me marë me kontrolu shkijet një shqiptare dhe një plumë atë ndorë shkave edhe me thonë, ha, ta gjetën në gjep ty, ku e ki altin, pse plumin që e ka arru plumin edhe me kap me rrej ose me shtin. Ka shku e ku. Se i kanë qenë dy gishta demokraci, kanë lybe ka ardhë koha që me forë njerëzit me pas drejt me forë. Ta shka me bërë, e pas e mediat janë një shumë mjeti fort për me i kryu një imazh negativ o pozitiv ka qenë një pjesë të qoqërisë. Edhe po i shfrytëzojnë këto mjete, po edhe kanë gjetë një tokë shumë pjellore, që ajo është dëmonë shqiptarë që disa, të cilët nuk mendojnë edhe nuk e këqyrin medalje në kana tjetër, veç amin që bëjnë, veç amin bëjnë, edhe qka që ju thonë aty në ata amin, e vërtet koka, për një me koka, sa që edhe për vetën e vetë me u folë diçka, për qatë person, sartu më ka për e tjuni që thotë, a unë e qenë kam qështua, se pas kom ditë. E merë veç prej medjave, a i kusha ve vetë. Qa që i bindët medjave? Pra nuk mundet e një në ati hoqën e vetë që të kanë më halë se në diku shan ka jetu është rritë me ta, me ta petë ka dushime kur të një nga një media dhe që atë saktume. Pra, mediat janë mjeti më i fort për momentin për ta luftu edhe për të kryu imazh negativ të një pjese, të një grupit saktume qëqëris, ajo në këtë rast është për gjallartë. Edhe, për me arritë sot pozitë, për mu bo dikushi, për me të dhonë dikush vota, për me typ dikush në pozitë, për me të nëzër dikush pe zarfës, duhet qka të kesh qëndrim qartë, pa tha mund në dy pika, mund është edhe ma shumë e thonë, një, ka qitë disa njerëzve, si nënshtrum, si rob, edhe ka qitë një pjesë e tjetër si armik, ajo është muslimant, edhe islamit, si armik e muslimanve dhe islamit.
Që dytën shkjo po më intereson, e para nuk po më intereson. Për vetë kanë çfarë doin let bëjnë. Let i nënshtrohen kujt doin edhe let bëhen rrobat kujt doin, si media, si njerëzit e tjerë shoqërisë, pjesëve tjera të shoqërisë. Kjo po më intereson që për të arritur, për të bërë dikush, për të marrë, për të bërë redaktor në gazetë, televizioni, për të pasur shikueshmëri, dëgjueshmëri, anëgnesan, reklama, mbështetje, është patjetër më shumë musliman. Edhe pastaj vjen gjëra që mundon me i kap Shqip, ajo fjala popullore thot mizën me bombu ose kim në vo. Tek këta hoxhallar ndërum që janë skenë, Allahu i rujt gjithë hoxhallart edhe këta në veçantë inshallah taala, për çdo sherrë shërgjeneve dhe të shejtanëve. Mundohen me ulë autoritetin e tyre me zbe në mesin e muslimanëve. Ty e ofendu, ty e shatë mi anal hovin, edhe tash du të mi bom prej njerë shefqetin, njesër Irfanin, mas njesër Enisin, Allah i rujt, atë Bekir Halimin, atë tjetërin, këtë tjetërin, ose të në potën arabe. Ku intereson ati gazetarit, ose qka kod do bëj gazetarit se një vajnë me në fërë të atë vijesh? Qfa do bëj jam shtetë? Po e nëmë që qenë ka vërtet. A du më thonë që kjo është islami? Jo. A du më thonë që u bo nami? Jo. Kur gjënë, pse nuk shkënaj mi zbulu? Nimi vrasje, mërana 24 orëve, New York që bëhen. Nimi vrasje. Mërana, që pas disa statistike, normal mund kep plus minus, ose mund të më kundërshtaj dikush numër, sa më nësi. Po kretë jemi të bindur se për grupet mafioze, ose njerëzit për gjërat caktuara, të ndryshme për probleme ndryshme, vritën një minë mërënda 24 ore. Sa e sa drogohen, sa e sa femra, mbi 12.000 numri i femrave shqiptare që kanë qenë prostituta, ndoshta dhe janë, në Itali, edhe ecin, kanë rejtë banesa, ecin me Gjipa dhe me Lamborghini dhe Ferrari në për Shqipni, ata bosat e tyne. Kushit se këto, kushit këto mabit, po shkojnë edhe kapën të një fjale, Irfan Salihut, që nëse i analizam mirë, qka pas ka thonë, ku gjës ka thonë, dhe qka. Ama pëse djek, bo djek, ka shkuaj, që i ka vjedh pullat në gjami, ki shku, edhe pi dhët, këti që i ka në hu pullat të hoqë, Allah i le me ma gjithë hajnin, më tha unë nuk mu i bërët hajna, që këtë për imam e bo Hanifën, rahmetullahi alej, tha Allah i le dy qëshmi a bo me me gjithë. Qka të bëj? Hoqa mendoj në gjami edhe mas namazit, tha gjemat. Filonit i ka në hu pullat. Ja ka vjedh, njoni këto, po tha, qaj që ja ka vjedh, leta hjek, tha një kant ullës, në kapuq ju kanë gjitë. Edhaj, hajnë që ka se, e heki kapuqin me këqyrë, ku e ka pendlën, e hangër forën. Tha, ti ja pas ke vjedh, tha, që jepja. E tash, pse po na djek njeve? Mu në ku më ka djek që ka full, fa në hisë më ka djek. Shërshë, unë e di vetën patë, unë s'kam që me më djek, asë në familje, ti ma s'ku gjanë. Hama, me ta poshtë madhe ta si, kjo dhe më dhonë është përmi ullë autoritetin e disa hoxhallarve, a nuk i këqyrin gafat e veta, nuk i këqyrin gafat e veta. Unë tash nuk përdu me imi dhe të më shumë ekstrem, dhe nëse që ka përbajnë e të këpërbajnë, po na e dim, kret bota ati, edhe që ata që e qesin votën atyne politikanve, ose atyne gazetarve, që i majnë me asi, kret e dim se që kanë të bon, sa e sa ko, tokat shqiptare, Shqiptaria, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, probleme që më umarë dhe më i përmirësu, që ta gazetarë të mirën tash, Irfan Saliun më rënë në gjami që ka thonë. Unë në shqiptarë këtë më në thonë të në të interesa heqë, ajo është pia jame. Ti s'po më pagun ti, është problemi i gjamis në Shqipëri, kërkuj nuk do më janë i për këta për kundë razi. Mu paskon më undalu diqka tjetër nga muslimant, kishë me pa që a kishë mu bon. Vidhët droga, vidhën paret, më rënë, poli kërkush nuk janë i, kërkush nuk madhe. Shqit Mitrovica, shqitët Mitrovica, ati Januza e djali futbolisti, që pa ta amnin e? Po, Adnan Januza. A? Adnan Januza. Adnan Januza. Ati të shkretit, tash për dojnë me i thonë trahtar, trahtar. Pse ofertat për refuzana, kështu diqka për Shqipërije, për Spolun, për... Pse mërë trahtar? Njëri këqyri interesin e vetë o burë. Nuk pa të bëj kjo me burnin e njerit ose me patrizmen e njerit. Nuk ka asgjë tjetër. Pse? Nëse ky lun për Belgjikë ose për diçka tjetër, është njëjtë si një shqiptar që shkon dhe punon për firmën e Mercedesit. Tash tradhtari pse po punon për Mercedes e nuk po punon për kolicat e dorës në Kosovë? Tradhtari që ka shkuar të punon për Mercedesin. Po bën edhe ti
firmën e Mercedesit ose më të mirë se Mercedesi ai vjen punën. Kështu është edhe njëjta e lojtarit. Pse? Domethënë, na bëjmë tratare, bëjmë antikor dikon që s'ka lidhje, pse çashtu kanë mundësi ata me bën. Edhe një tjetër nuk e bëjmë tratar që me dorën e vet, me nënshkrimet e veta, me politikat e veta e shet Kosovën. 14 vjet prej luftës. Na kemi mendu se mas luftës do të ha me luftë arit. Unë s'ka mendu. Po, po që përfullë ashtu se do të bëjmë, do të bëjmë, do të bëjmë. Kërzeneve së bukë nuk kemi më hangër. 47% të papunjen. Në Maqedoninë shkruhet enciklopedia se një shqiptarë qka. Unë po thamë njerës të malit. Qka nuk përmendët kërkuj nuk janin këto sanë mi bodë mandë mlaja dhe qëtu me shqit patriotizëm. Ani në Shqipni 4 vjetë bojkotohet shteti, dëshohet parlamenti, përlahët, shpifën, shajnë, ofendojnë, që ta janë antikomtare së të sanë. Edhe që ta duhet media që të gafa tyne, që të me imbulua dhe me i marë shumë seriosisht, pa ta nuk guzojnë me poni gjotë tilë. E unë vetë muslimanve. Andaj, ma dëshim se këto janë, nuk janë të rastit, janë me prapavia. Edhe një prej fakteve shumë të rëndësishme në këtë pikë, është që për me i shumë dhe me largu vëmendjen e muslim, e vëmendjen e popullit nga disa gjërat rëndësishme në të cilat po kanë sidomos Kosova, i nxjerrin këto probleme në shesh. Do të thon, jo Irfani tha kështu, jo Shevçeti kështu, jo Enisia e tjetre, i bën mëlloja që njerëzit mu marr me këto e me harru se atje po nënshkruhet diçka. Se atje po u jipët amnesti gjithë sërbëve. A në regull, le t'japin, po le t'japin dhe Sërbia shqiptarëve amnesti. Edhe le t'bondë, bondë disa gjane që paralele ose reciproke. Unë për t'fali, për falem edhe ti. Unë për t'aj për t'aj për t'i maje për dhe ta. Zë më thonë, në për disa procese shumë të rëndësishme kur përkallën vendi, po bonë kësi gafat, caktume, po dalin shesh, a videot aty në gjallarëve janë me vite, në për internet kërkuj si kanë interesu, por vetës në rastet saktume i kanë interesu, edhe me nëzim asën e gjujo. Kjo nuk është ferë. Pa marë prasu isha je musliman apo jo. Nëse je analist, nëse je, dhe më thonë, gazetar hullumtus, nuk duhet me vepru. E qëtë në Facebook, një minister ose një minister, ose një gazetar, ose një reagim caktume, e që onë peshë, kundër muslimanve dihet. Ndërsa me vjetra dhe qindra kemi raste kur duhet mu asin me mu kundështu, dikush tjetër ndërshtohet. Përmenda rastin, cik, një men, ku e di qka u bo? Dulsi gënjej është raja prasa. Po, a? Në fond, dulsi gënjej është kinë se vajza 5 veçara është martu, dhe në fond, dulsi gënjej është. Po, kam ledzuat, a? Më thonë, kurse me rastin, kush u murë edhe u bo në misione, o këndash mu bo në misione, me rast sin e ati austriake që për 24 vite apo sa me radhë e ka mbyllë vajzën e vetë në podrum edhe ka dhunu, edhe ka bon sa fëmijë, 7 fëmija, sa ke, 2009-2010 në aty barë i dikon. Subhanallah. Ose i tjetri që shkoj i vrau 70 sa musliman, 70 sa musliman i prejtyre dhe një vajzë shqiptarë në sëzga me snajper atjen. Lejle Selaci, po. E, ose Lejle, kisha serbe, skandalit në kishën serbe, për shembull, kisha serbe është armike e shtetit Kosovës dhe popullit tonë. Ashtu është. Ankara, nëse duhet më ma, po shkëm njërë paralele, adje pe kundështëm ato një men, po ta kundështëm edhe këta në Austri. Nëse pe kundështëm në një hoqë, cili pas ka thonë një fjallë që shto, që ka drejt me thonë, a është demokraci? Apo dojmë se po banë me banë karikaturat pejgamberit sallallahu, banë me shah islamin si pas tyne, banë me thonë Muhammed Ali Salam ka qenë kështu sallallahu alaihi wasallam. Atër, po banë i kam shah dhe edhe një minister, po banë edhe menon, edhe pse kjo nuk lejot, me islam nuk lejot, por nëse na luj me lojnat e tyne, me regullat e tyre, ja ti zbanë mu, e ti qësh mu prapo, ti qëpaj ka mu me më fënduam nësë po banë ka ty. Edhe pse na nuk lujmë me regullat e tyne, se ulemat tonë nëse dikush të athen gjamën, zbërme edhe të mjaftu i gjamën. Më thonë, ose me vjedhe ti me shkjet, mjaftu i njëtë mënyrë, ose me të ambyt dikën me shkjur të pa drejtë dhe ti me japon i zullum, ose me ambyt një antarë famës, por islam është taj që gjykon si pas regullave, se si duhet me vëprun këtë rase. Pra na nuk lujmë, por ata lujmë vetëm me dy par letra qështë ju konvenan vetë, edhe kanë më ofendu, kanë ndojnë, me e ngrit ose me e shujt ose me hesht, ku nëse shumë neve
në përbot, preftrente dhe dhunimet e tyre dhe pozinë tyre me fëmijë. Qindra dhe sa janë që nuk I kanë qelë nga turpi I tyre, domethënë si sa janë më burra, më prindër ose mund të jenë edhe politikanë dhe njerëz me famë, nuk I qelin ato problemet si fëmijë që I kanë pas prej aty. Mëramend ti të kish ndodhur, astaghfirullah alazim, me një hoz në rasiu. Para mendoj, ha, ku don, në fundin e botës atje, në fundin e botës çka kish më bën? Por se këtu luhet loj ferë, edhe kanë mundësi, por një gjatë atim, këj islam është të përhapë, pra ndaj edhe po friksohen, se islam nuk e mbronë kërkush, veç njënit, aj, kur ta mbronë, aj, mos u tutë ma, aj është Allahu Gjeleshenu, edhe mas kësaj feje nuk qëndranë asë një shtetë, edhe are, asë paguët aj që ka mjekër, asë ajo që ka shamia, kretë ato e në rana, po, më u konvertunë në feje tjetër, prej muslimanit në thojza, japin pare. Ata se përmen kërkush, ama I shpifin muslimanve. Nuk e ndiman këtë islam as një shtetë, as superfuqin në botë, as kërgja. Po islami po përhapët. Kjo është prej fshetsis Allah që ka dojt zotri kërkush mësme qëndru as një shtetë, mrapa islamit. Ha? Me ndima, me tolla, me politika, me gjera, edhe më përhapë kjo fi. Që mësme mujtë me amshel gojnë gjdo kuj, që valla ju Po për në, se e keni filan shtetin fort. Jo, që nësë kemi kur fa shtetit fort. Në kur gjën nuk kemi ndorë, asë media, asë kur gjën. Ka flasëm e për në vend të të trapo për hapët islami. Trapo për hapët islami. Gjithashtu, Allah ka dashtë me në dhonë disa mjete të caktuarat të informimit ose rjetët sociale që rranat për joqesim në shesh me izën të Allah të zgjet, ka shkua jo kohë kur me njëra cenzuruse është folën për televizion edhe pse, shumica televizioneve akoma kanë atë regull, por se kanë dalë mjetët tjera, interneti, Facebooku, e tjere tjere forma dhe ma, po për hapët e vërteta, se me pas metë për dikan, as kujt nuk dhe tje kështë edhe në mundësin për medale dhe me folë, as në televizion, as dikon tjetër. Plus Allah në dozgjel që të navëzojnë rrugën e drejt neve, popullin tonë, shqiptarë. Qëka arritën, hoxhë ndërur, këto portalet, qëka arritën me këto skandalet? Këto kanë fillu prej 2008, skandali hoxhë, shqeftë qëka kanë arritë disa gjera, por krejt, nuk du t'i cekit gjitha, krejt që I kanë arritë kanë qenë kundër tyre. Një prej tyre kanë kazu vetën e vetë. E dyta kanë shpurdh, në thëjmë kështu të më thanë, si ajo pula, ose gjele që mundohet me gjetë kokra në asfalt. Donaj, mundohet me kam të veta me qëllë, ama s'pune qëllë sa e asfalt është. Kashti, mundohet sa dush me shnuk prej Shevqet Krasniqit ose asit tjetër, ati tjetër, kret njerëzit, kret bota I njofim, kush janë të kjantë, po, I forti mund edhe me të rej, me të sleme ka, edhe me të mytë, ajo tjetër është. Por na po flasim duvan, a ki arsujim, a si jo nuk ki arsujim. Pra e kanë kalzu vetën e vetë, kanë shpurdh, s'kanë mujtë me gjithë kur gjanë, e kanë të regu si personat caktum vetën e vetë. Pasajtë Allah kanë hynë gjëna, që njeri delë për dinit me këta. Kanë hynë të ditë se kjo jetë është e shkurt. Okej, bone. Mas 30 vjetë e ki me dalë në penzion. Bone laki qatë, mas e ne përmarë në gjami, po ma në mune se su një hanë ato që I ke pështu, su një lipin ma. Edhe pëse normal du mu pëndu dera hapër, dera pëndimit e dera gjami, e për qëta që mund pëjnë këso gjana. Por se, po ki mundësi, Mëse ban, se buri vërtet është ai që kur e ka një mundësi me bani pa drejtësi, I ka gjitha mundësit, nuk e ban nalët. Thotë ka dalë se nuk është etike. Që kjo është buri vërtet, që kjo është njëri edukum. Jo ai cili s'po mund me ban, dhe thotë valla s'po ban, po s'po ban se ti s'po ban. Ama kur të mund me ban, kur të mund shpif, kur të mund me rajt, edhe nalësh, kjo është ma mira dhe kjo është etike vërtet. Edhe që kanë arrit, kanë arrit me botë më dhaj këta hëgjallarë. Kanë arritë një ofshit gjënatë këtë në gjallarëve. Edhe reklam. Ka të mu qka gjëtë që qëtë krasnin që nëse ka folë dikush, qka gjëtë Rifan Saliu nëse ka folë dikush kundër ti, qka gjëtë atë tjetërën këtë tjetërën. Por se na dim se është regull I Allahot që ka vendur natyrë, legjë Zotit. Sa t'jesh ma I Zotit, sa t'jesh ma punëtorë, sa t'jesh ma qëtë për para edhe banë amën, qa që ki me pas kundër shtarë. E tuk se ulemat kanë thonë, për dhe sa njëri kanë fillu disa munafik me folë kundër ti, Disa njerëz, aty e se ajo është në rrugë të khajret. Ajo është në rrugë të khajret, me folë të më dhonë pa arsyje, që normal, ku ka arsyje, me folë gjithë me kritiku, qoftë edhe hoxhën me kritiku, kurse ka mirë. Normal, se format e kritikës pastaj kanë edukatën e vetë, regullat e veta, por se nëse shojmë se një njeri
ka arrit, një njeri nuk ka vrejtë edhe prap kundërshtohet, prap mundohet të shpëtkundë ti, kjo është tërë edhe jep me kuptu se ai njeri është duke e dashtë Allahun. Ai njeri ka fillu me i pëku dikuj. Pse pëdojnë islam tradicional? Se ndoshta, po shkurtimisht, pse se pju pëngan kjo islami? Jon. Ata pëdojnë veç po me aknu talkinin kur desë, kur ta hinë shpitre me aknu një me vlut, kur ta bënë sunet, fëmin aty me shku me reshu plakat ose ato lukt me abon kër, kështu me bon zhurem, hoxha mirë në regull, mës mu përzi kërkon, mës me ani hoxhës për kur gja, na shkishë së më zhivaj, na me jetu, ato më dhona ta me jetu më knash, hoxhë ty mës mu përzi, te vesin gjamin, ti e mirë, që ansi islami, për dojnë domani islam, shkele shka, që ka tham unë, ku e di që ka tham një fjallë, që si islami, që mës në nga të mësë mirë jemi, islam pa islam, islam pa islam. Andaj kjo për ju pëngon kjo ngjallje, por gjithsesi ne duhet të mos bëhemi të ngutëm, do t'i këshilloja në fund kësaj pyetje ta përgjigje krejt vllaznit musliman që këto fjalë mia muslimane tash me, si më thon me eufori, edhe më qiu me bën që të mos bëjnë ndonjë gjë skandaloze pra djemtëri, të kenë kujdes mos punojnë me rregullat e tyre, mos t'i kundërshtojnë me atë armiqësi që na kundërshtojnë dikush ata neve, pra ne jemi duhet të kemë për asyush. Andaj, shilloj të gjithë vlezët tanë musliman, si do mos rinin që të kënë kujdes, të mos bënë ndonjë një skandal atë atë vërtet, do më thonë që përmes të inspiron përmes të fjalëve edhe t'i konsiderojnë në ta si armiqtë të vetët edhe t'luin lojra që nuk në atakojnë edhe nuk në lejohet me islam, neve duhet jemi të sjellshëm, duhet jemi të butë, duhet jemi njerëz të cilët mëkatarin e shohim me syrin e pendimit, me syrin e mëshirës më falni, edhe ta nxisim për pendim, të bëjmë davet, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, armiqt më të mëdhaj, ti dhe më thonë, i ka bo davet, i ka thirë në islam, i ka ftu në pendim, e aq më tepër, këta njerës të cilët janë të gjuhës tonë, janë të vendit tonë, janë edhe shumicët kombit tonë, në dhe më thonë, janë gjera cilët neve du të me na ta afru njëri me tjetërën. Pasaj, na kemi të manë problemin mes neve dhe tyre, për shambull, në disa pika ose në qështje të fesë, pëse këtë e në qështje ky, që nuk kam përqëllim që ti konsideraj si shumë dvogla ose dorës dytë. Por se, në më thamë, kemi disa gjëra që ato mund t'jenë shkaktar për të afru më shumë, për të bashku me ta dhe për t'i këshilu ata që t'i këthen rrugës Allahot a zëvegjel. Spa ku ta ngritim argumentin kundër tyre, dhe pse na nuk duhet me punu me atë filozofinë ose politikën që ta ngritim argumentin, ata inshallah zbesojnë dhe shkojnë në xhenem. Jo, na punojmë me filozofinë, me rregullin islam që i këshillojmë të gjithë për hir të Allahut azza wa xal që të pendohen dhe të bëhemi sebeb për të nxjerrë nga padrejtësia, nga zullumi, nga shirku, edhe ti afrojmë apo të bëhemi shkaktar të fusim në islam. Andaj neve duhet të bëhemi faktor stabilizimin vendin tonë, të punojmë edhe të bashkohemi me të gjithë njerëzit në ato pika që jemi të pajtimit, për shembull të korrupsionit, të bashkohemi të gjithë, të na dhimbet shteti jonë, na dhimbet kjo prishje e rendit nga njerëzit e caktuar, ta luftojmë drogën, ta luftojmë alkoolin, ta luftojmë amoralitetin, ta luftojmë duhanin, të jashtim dorën e bashkimit dhe të afrimit njëri tjetrit, nëse është mbytje nesër, shembull, me ecë përpara tokat shqiptare, që ota e Kosovë, Shqipëria, për Macedoni, na t'ju ndihmojmë të gjithë njerëzve që dojnë me ecë për para, shumë me regulu jetën e qytetarit të punë, duke i ngritë rrogat, duke gjithë vendet të reja të punës, për në këto aspekti na du të bashkohemi me ta, të ndihmojmë e vendit tonë edhe politikanëve tonë, pëse jo, kur është në pytje, dhe më thonë, inspirimi tyre, nëzitja tyre, ka kërshë, për marë shambull, bisedimet me sërbet, me shkijet, me Serbinë, të dhe onë të ndimojmë të sanë, pra, na nuk duhet me qenë gjithmonë tash armiqësie dhe deri në vdekje, jo, na nuk kemë armiqësie ndaj askujt, përveç ndaj zullumqarve, në çështjet e zullumit, kurse në pika tjera, neve na dhimsen, shambull, neve na dhimen komandantët e UÇK-s, të cilët gjykohen pa të drejt, nga qarqen, nga njerët caktume, ose gjykata caktume, a kur farë zullumit, vetëm se im vishet, rrasën burge e i qesin pi burgit sa ardojnë, të vangë, ta neve në adhimen dhe neve jemi me ta, ne jemi me poplën, jemi të poplën dhe poplën është i jone, edhe ne jemi vetë poplën. Fa të më thonë, ti dim, ti kem qartën se tash, jo, edhe mësuzin e fmisa, kur qëkojnë mësme respektu, mësme ndëru, edhe me ofendu me shak,
kjo nuk lejohet. Andaj të kem kujdes, domethënë mos i përzim dy gjëra, por këto janë të ndara njëra me tjetrën, plus Allahu na zgjel që të na bëj faktor stabilizimi, të na bëj shkaktar për udhëzimin e këtij populli, e jo mos na bëj shkaktar që ti nxjerrim njerëzit nga Islami edhe t'ua bëjmë bajat me një fjalë, por thamë kështu Islamin në sjelljet e këqija tona, Allahu na uzoft në rrugën e drejtë. Gjithve ja Rabb. Amin. Allah e shpërblet.